Kjo Por gjë. e ndjen pak kështu si Lil Bro, kam përshtypjen, edhe mund të jetë misjudged for affection, për një lloj afeksioni. Mund të keq kuptohet, mund të jetë, që nuk bën vaki. Dhe ti mendon që ai e di situatën jashtë? Jo, ai s'e di. Po çfarë do bëj? Normal që do e pëlqej. Tashi, njerëz jemi, japim vibe, japim Të situatën do sinjale, di jashtë. japim sinjale. Të situatën do di jashtë. Ka dikë ajo jashtë. Nuk e di, unë kështu kam dëgjuar, po s'du të flas pa, Këtë se lloj s'kam vibe fol më jep. kurrë me Ah, të. okej. Ha? Good for her. Këtë lloj vibe transmeton. Qartë atë. A se ka folur ndonjëherë me ty? Jo. Se s'është se flasin ka. me mua? Po. Ai? Po më duket e ka fol me Kristin, ha? E mirë. Po kështu është pra kur s'flet tamam. Kush nuk e ka Edhe fol? unë do ta rrotulloj nga du unë. Kush nuk e ka fol, se nuk kryefjalën nuk e kuptova. Pyetjen E kundërinorin. di unë krye fjalën se për atë po thoja. Për të njëjtën gjë po flasim.